Në segmentin rrugor, mbi 500 metrat e karku i Bërdicës, 24 orët e fundit janë përqendruar punimet kryesore të lotit të parë të rrugës Shkodër-Velipoj dhe për rrjedhje dhe qarkullimi i automjeteve është vështirësuar. Kjo për faktin se këtu është edhe nyja më rëndësishme e këtij aksi, që bashkon dhe ndanjë herësh automjetet nga tre drejtime. Prandaj dhe po ndërtohet një rreth rrotullimi zgjeruar. Rruga tepër rrezikshme. Sidomos për natën, është tepër rrezikshme. Punimet nga njëra anë dhe qarkullimi i dëndur i automjeteve në anën tjetër krijojnë një terren për aksidente, ndaj kërkohet vëmendje veçantë nga drejtuesit e mjeteve. Inxhinieri i sigurisë rrugore për segmentin ku punohet Gerti Rumia thotë se janë vendosur tabela sinjalizuese dhe rrjetat, e gjithashtu jemi në çdo moment aty ku punohet, ndaj shpresojmë të mos ketë asnjë incident. Shpresojmë të kemi rezultate të mira dhe mos të shfaqet ndonjë incident apo aksident i mundshëm. Derim tani, çdo gjë ka ecë si pas planit dhe nuk kemi pas probleme. Rumia thot se përveç tabelave dhe rjetave, po instalohen edhe pulsantë që orientojnë më mirë drejtuesit e mjeteve gjatë natës. Përveç tabelave që janë fosforeshente, ne do shtojmë edhe sinjalizus me pulsantë, të cilët aktivizohen vetëm natën. Pra, besoj do shërbejnë qarkullimit, jo vetëm ditën, me këto që kemi, po edhe natën do jetë e plotësuar gjitha drejtimet. Por shoferët kërkojnë që ashtu siç është vendosur në këtë segment sinjalistika, të vendoset edhe në segmentet e tjera deri në Velipoj, nga firmat që kryejnë punimet sipas loteve të caktuara. Po të shikosh rrugën prej këtu në Velipoj, nuk e gjen asnjë tabela tjera. Që dëfton se ke grop, ke punim në rrugë,